Pavarësisht se gushti dhe temperaturat janë në kulmin e tyre, halët dhe problemet e njerëzve nuk shkojnë me pushime. Por, me pushime shkon administrata, e cila ka për detyr pikërisht zidhjen e këtyre problemeve. Një vëzhgimi kryer para ditën e sotme, pran institucionove vendore dhe qëndrore, zyrat e të cilave gjenden përgjësisht në qëndrë të qytetit, duke të qartë se dyër të tyre janë bëllur. Në mos të gjithë, një pjesë e stafit ka shkuar të freskohet. Pamit të tila ishe pran bashkisë të qytetit, tek prefektura, pranë institucionet të drejtsis, e ku do tjetër, më e shumë taj që she, është roja të kdera. Por, në disa për këtyre institucioneve, shë dhe njerën si duan të mbarojnë punë, pasi e kanë të domëzdosh me një të atilë, por, nuk kanë se ku. Pran prefekturës të këzyra e gjëndis civile, numëri njerëzve që presin në rallë për një certifikat është i malë, pasi zyra nuk mund të shërbej të gjithë dhe da i shpejtë. Rallët janë të gjata edhe pranë sportelit të aplikimit për pasaporta. Kjo, sepse për gjithë durë si në e ti, a i është i vetëmi sportel që mund të i përgjithjet fluksit të kërkesave. Kuptohet, kjo si edhe realitetin që duket. Njerëzit presin me dit në rral, e për sëri nuk kanë mundësi as dhe të aplikojnë, e jo më të marin pasaportën që me zi e presin. Kamera e televizionit Adrianet u bësot syri i qytetarve të dursit, duke si në ekran këtë kontrast që në disa institucione është shumë i dukshëm, atetë të zyrave thua se bosh dhe rave të gjata jashtyre qytetarët ndjenë të shqetsuar, sepse nuk din ku të drejtohen. E vetë me gjë që mbetet për ta, është të shpresojnë që të pak të në muajnë gusht të mosudar në një problem, që të jenë të të tëruar të drejtohen një administrate që është me pushime.